Zhgënimi me qeverinë e Kosovës nuk i ka kaluar, por as qëndrimi për të njohur të drejtën e saj nuk i është zbehur. Kësisoj ambasadori amerikan Jeffrey Havenier në një përgjigje për Klan Kosova, është kthyer sërish në pozitën e gati para dy viteve, kur vendi i tij reagoi për moslejimin që serbët e Kosovës të mund të votojnë në qytetet e tyre për zgjedhjet në Serbi. Qëndrimi ynë nuk ka ndryshuar që kur kjo çështje u ngrit për herë të parë në vitin 2022. Ne vazhdojmë të shprehim zhgënimin tonë që qeveria Kosovës zgjodhi të mos vazhdoj praktikën e kahershme të lejimit të OSBE-s që të mbledh fletvotimet e votuesve sarb me të drejtë vote që jetojnë në Kosovë. Por që për një gjë, sikur edhe vitin e kaluar, amerikani i jep të drejtë ekzekutivit të drejtuar prej Albin Kurtit. Pra, si shtet i pavarur dhe sovran, Kosova ka të drejtë të përcaktoj kushtet me të cilat bëhen zgjedhjet e shteteve të tjera sovrane në territorin e saj. SBA-ja si pjesë e Quintit kishte kërkuar edhe vitin e kaluar që serbët e Kosovës të mund të votonin përmes OSBE-s në referendumin dhe zgjedhjet lokale të Serbisë, por kishin marrë përgjigje negative nga drejtuesit e institucioneve kosovare, presidentja, kreu i kuvendit dhe kryeministri, që me një deklaratë përbashkët këtë mënyrë votimi e kishin vlerësuar si shkelje të plotë të sovranitetit, kushtetutës e praktikave ndërkombëtare. Prandaj, praktikat e deritanishme të aplikuara që nga vitit 2012 kanë qenë kundër kushtetuese, e si rjedhoj nuk i obligojnë institucionet e tanishme të Republikës së Kosovës të dala nga vullneti i qartë i qytetarëve i shprehur me 14 shkurt 2021. Aq më tepër, kur këto praktika kanë rezultuar vetëm me fuqizimin e strukturave ilegale të Serbisë në Kosovë. Pas këtij vendimi ishte ambasadori amerikan në OSBE Michael Carpenter që ishte deklaruar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë të qartë të drejtën e Kosovës që si një shtet sovran dhe i pavarur të përcaktojë kushtet përmes të cilave zgjedhjet e shteteve të tjera të zhvillohen në territorin e saj.